Burime pranjesis vendore të kujdesi shëndetësor po gradet shprehen se situata e rasteve pozitive vazhdon të jetë e qëndrueshme. Nga data 7 deri 29 shtator, janë kryer në total 275 teste, nga të cilët kanë rezultuar pozitive me COVID-19 105 persona. Mjekja epidemiologe shprehet se personat e infektuar paraqiten në gjendje të mirë klinike dhe monitorohen nga mjeku i familjes dhe policia. Ajo na bën me dije se personat të cilët janë të vaksinuar e kalojnë më lehtë virusin se personat e pavaksinuar. Drejtoresha e Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor, Elona Katiraj, thot për televizionin Sot 7 se mjekët epidemiolog vazhdojnë hetimin epidemiologjik të personave të karantinuar dhe kontakteve. Katiraj ndërkaq bën me dije se vazhdojnë të merren teste PCR sipas referimeve të mjekëve të familjes, si dhe teste të shpejta në 8 qendrat. Ajo thekson se testet e shpejta janë shumë të sakta dhe tregojnë në një kohë të shkurtër rezultatin. Deri në raportimin e dieshëm që kemi për të datës dieshme, ne jemi në total me 92 raste pozitive, ndër të cilat nga skema e mparshme kanë dalë rreth 14 persona të cilët janë të shëruar. Nuk kemi asnjë rast të hospitalizuar dhe njëkohësisht 92 personat janë të izoluar, kjo në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit. Ju bëj thirrje të gjithë personave që janë në hapat e para të këtyre shenjave për sa i përket Covidit, të shkojnë dhe të paraqiten pranë çdo qendre shëndetësore, pranë fshatit më të afërt që ata kanë, për të aplikuar testin rapid, në të cilën brenda 5 minutave do të dalë dhe rezultati. Ju bëj thirrje personat që nuk kanë aplikuar ende vaksinën, ju bëj thirrje që të vinë sa më parë. Ne vaksina kemi Pfizer, vaksinën AstraZeneca dhe vaksinën Sinovac. Po e shikojmë dita ditës si dhe vaksina Sinovac po njihet në disa vende të Evropës, kështu që ju bëj thirrje që të vinë dhe të vaksinohen sa më shpejt. Njësia vendore kujdesi shëndetësor është në monitorim të situatës.